Sa respektan vjerën? Shumë, rameti pas shpirti, zotin gjenet. Isha konë shumë e knaqët me jetu me ta, se më këshim vyjt her dhe kur da po. Unë mendoj që mirin tem, ka mendoj si vajzën tem edhe ajë më më respektu s'paku si nanën e vetë. Respektin se më më dashtë e di që s'më më më dashtë si nanën. Edhe unë e këmë respektu vjerën. Po vajzat e rria shumë, ma shumë kanë respekt. Se janë ma dalta, ma qëtita, kanë ma shumë. Për shëndetje, jemi për emisionin 05, si jene e një mirë. Si jene e lodhë. Pyta që kam për sa dëshë sa respektan vjerën? Shumë, rameti pas shpirti, zotin gjenet. Nuk është gjollë? Jo. E ke respektu në maksimum? Po, si nane dytë. Si nane dytë? Po, edhe mungën shumë. Po, vojzat e reja, a me ndonë se po e respektuin vjerën? A tjetër, janë ma të edukune, ma të shkollune, shumë a shumë se na. E respektojnë. E që gjeshme kjo përgjigje. Se nga një qytetore tjetër mora një përgjigje që në kone e sotme nuk po respektojnë edhe atë. Jo, e kundër. A mërmonit pja vështirësujmë, go gjafë shumë. E kundër ta është. E kundër ta, po. Vajzat e rria shumë, a shumë kanë respekt. Se janë ma dalta, ma qëtita, kanë ma shumë nevojë edhe ato i zonë si nona dyta. Si për karierë, si për shkollim, për krejtë. Ska me birrat. Po shpresoj tjetë kështu. Pa ndire shumë, ka i nasi që uta kërë. Sa e respektan vjerën? 100%. 100%. Po. Nëse i doshuri jotë të thëtë që duhet me jetu në një shtëpi me prendrejt e ti, a e ke problem? Jo, se kam absolut problem. Për shembull, voj... Isha konë shumë e knaqët me jetu me ta, se më këshim vyjt her dhe kur da, po. Munden me të vy? Munden, po. Për qëfar arsye? Për qëfar arsye, se nëse nëjësër i baj fëmijën, du me punu una, i lo fëmijën, pagoj lapë, kuptan qyqë. Ma, përsh, ndoshta kjo një shfrytëzim për vjerrin? Nuk është shfrytëzim kjo, është ma mirë i apë diçka vjerët vjerës që i këshurin fitves a i që i dikën tjetër. Bili me edukojnë ta manë qysh duane. Dhe të jekti mendimi. Po. Po diso vojzat reja për shambull që nuk po pranojnë asë se tjetojnë me prendrejt e të doshurit tyre. Qfar mesoj ki për të? Nuk di qka të thamë për të, janë shumë gabim. Ok, falimderit shumë, kek nësi që utakon. Si në janë i mirë. Mirë, falimderit. Jemi vre emisionin 05 edhe tema që kam për sot është so po respektojnë vjerat në vendin tonë. Valoj, po ka raste që i respektojnë shumë, po ka raste... Jo, si jam bëjnë jo. Qështë e me ndonë se do tjetë lidhja jote me rejën? Unë me ndoj që mirin tem, ka me ndoj si vajzën tem edhe ajë më më respektu s'paku si nanën e vetë. Respektin se më më ndoj shte di që s'më më ndoj si nanën. Edhe unë e këmë respektu vjerën. Përshëndetje. Përshëndetje.